Profesor, fillimisht ju dëshirojmë mirëseardhje në skuadrën e Shkëndis. Na thoni si është ndjenja për të rikthyer në ekip sak një vit pasi lat ekipin për të larguar te Partizani. Sigurisht rikthehem pas një viti dom tek skuadra e Shkëndis. Rikthimi patjetër mendoj që është vlerësim i punës time të bërë para një viti nga drejtuesit dhe pronarët e Shkëndis, njëkohësisht edhe nga mbështetje që kam patur këto kohë nga tifozëria domthonë sportdashit e Shkëndis, patjetër që rikthehem jo si një dy vite më parë, por me një përgjegjësi më të madhe për të arritur ato objektiv që ka Shkëndia këtë sezon. Një vit më parë me ekipin e Shkëndijës nga lufta për mbjetesë në xhiron e fundit arritët që të kapni kualifikimin në eliminatorët për Liga Europa. Tani riktheheni në skuadër pikrisht para ndeshjeve në Europë. Mendoni që është momenti i vërtet për të vazhduar artikulat një vit më parë? Patjetër që është, unë e theksova që është një përgjegjësi e madhe drejtori Shkëndijës këto momente, një skuadër që sponsorizohet nga një kompani e fuqishme, nga pronar dhe drejtues jashtëzakonisht serioz, ndoshta ishte kjo arsye kryesore që unë vendosa që të rikthehem. Patjetër që kanë qenë e theksova më parë që rikthimi është vlerësimi i punës time, kemi bërë një sezon shumë të mirë para një sezoni, ku skuadra Shkëndis, kur ka marrë atë kohë, ka qenë me mjaft probleme, si në përbërje, por edhe në renditje. Bëm një sezon pranveror shumë të mirë, duke arritur Shkëndia në Kupat e Europës, për pak mund të shkonte edhe më lart nëse kampionati do ishte më i gjatë. Patjetër që ndryshon situata dhe të shikojmë se ç'do bëjmë këtë sezon. Për të qenë të sinqert, kjo skuadër ka shumë ndryshim nga ekipi që ju lat një vit më parë. A mendoni që keni skuadër e cila është e denjë për të pretenduar për sukses në Evropë dhe më pas edhe në kampionatin vendor? Unë është e drejtë kjo pyetje, unë pavarësisht se kam qenë një vit trajner i Partizanit dhe sigurisht skuadër që është një nga skuadrat më të forta, më popullore në Shqipëri, me një tifozëri jashtëzakonisht të madhe, por i kthehem tek një skuadër si Shkëndija që absolutisht është një skuadër më me emër në gjithë trevat e shqiptarëve, por njëkohësisht me tifozëri jashtëzakonisht fantastike. Përse për këtë skuadrës ka ndryshime, ka ja skuadrë që kësha lënë më parë, unë pavarësisht kam qenë trajner i Partizanit, kam ndjekur vazhdimisht Shkëndin, dhe kam një uri shumë mirë për skuadrën, po mund të them që 56% e skuadrës është pa jo e njëta, për ku në veçanti që skuadra është forcuar shumë, më me element cilësor, ka një grup të rish shumë të talentuar, them që është një skuadër kompetitive dhe qëllimi kryesor, normalisht do të jem i sinqert, është që ne të bëjmë një skuadër shumë të fortë që të jetë kompetitive për kampionat dhe për kupë. Për arsye sepse Shkëndija në këto dy sezone në drejtimin e ekologut ka qenë një skuadër e suksesshme, duke patur parasysh në dy vite kur drejtohet nga kjo kompani, skuadra e Shkëndijës ka arritur të jetë pjesëmarrëse në Kupën e Evropës. Por është viti i tretë që patjetër përgjegjësia është më e madhe dhe unë e kam thënë, i thash edhe futbollistëve, nuk kam ardhur këtu për të punuar, por kam ardhur për të fituar këtë sezon, të paktën një trofe që kërkohet me ngulm edhe nga opinioni sportiv, po njëkohësisht edhe nga drejtuesët e klubit. Patjetër që skuadra është e fortë, e kompletuar, por normalisht në ditët e vazhdim, në qovë se do kemi një ose dy futbolist që ta ngrenë cilësin e skuadrës, do ta mirëprisim me knajsi.